Jam shumë e kënaqur tani që do dëgjoj një këngë shumë të preferuar nga muzika botërore. Është një këngë e çmendur, Cry Baby, blues rock. E ka zgjedhur Juliana për një nga konkurrentët e skuadrës së vajzave. E në fakt ajo vjen sot ndoshta për të vulosur një herë mirë vokalin e saj. Dhe ajo është Jessica. Javën e kaluar kisha një këngë të Lady Gaga-s, një këngëtar me një zgjedhje të potent dhe me një stil vetëm. Kisha frikë se sa mirë do arrija ta sillja në mënyrën time origjinale. U kujtova edhe vetëm veten sepse çdo gjë shkoi mirë dhe u kënaqa shumë me veten. Jessica absolutisht ka treguar se është një vokal i fuqishëm, është një vajzë me shumë karakter, edhe pse ende nuk ka filluar të lëviz fuqishëm në skenë, unë jam e bindur që në javën e vazhdim Jessica do të tregoj se jo vetëm ditë këndoj shumë mirë, por ditë performoj shumë mirë. Kënga e natës peshë është një këngë e Janis Joplin, një nga këngëtarët e mia më të preferuara të muzikës blues. Është një këngë me një shkallë vështirësie goxhat lartë, me Julianën kemi punuar shumë në prova, çdo gjë po shkon mirë, e ndjej veten shumë mirë në këtë këngë, sepse është stili im dhe besoj se do ta sjell fuqishëm. Duar trokitën konkurentët, është sigurisht ajo që kam kënaqësinë e madhe të shohun. Prindrit, nëna, gjyshi, që janë komplet jashtë kontrolit, për tasin, bëjnë tifo. Thon fort emrin e mbesës, gjyshja moj, Gjesi, qëfar gjyshja energjike, pa nga jo ke ngjarë, mos e diskuto. Nëna, Gjesi ngjarë vetëm nga juve. Për një gjë jam shumë kurioze në fakt, si do ketë qenë Gjesi bebe, dhe si do ketë qarë me këtë zë, është vetëm 14 vjeç dhe e ka shpërthyer skenën. Ke qenë urtë? Ç'thot mamaja? Ua. Ka qenë komplet e kundërta e kësaj këngës, shumë e urtë. Nuk lëshoj asnjë zë, edhe nuk e kuptoj se si më ka ardhur ky zëri tani. E po talenti
është aty ai X-i i fshehur brenda. Që në ditë të para tjetës, Alban. Unë them që sfida më e madhe për ne është që nga këta artistë të rinj të zbulojmë stilin e tyre. Pra, ku ata japin maksimumin dhe ku ata janë japin më të mirën e tyre. Dhe mendoj që zgjedhja e këngës është absolutisht gjëja më e rëndësishme dhe të përgëzoj Juliana për zgjedhjen sepse ishte fiks ajo që i duhej Jessit. Performancë shumë e mirë dhe do thoja më e mira ndoshta e Jessit në këtë javë. Bravo Jessi, bravo. Vesa, jam shumë e pajtimit me Albanin që ishte performanca më e mirë e Jessit deri më tash. Dhe Jessi thjesht shpërtheu në momentin e dur për të treguar ato dhëmbët e saj. Unë thjesht një këshill shumë të vogël të kesh kujdes në notat poshtë, për ndryshe për tjera atje shumë mirë. Bravo. Pandi, jemi në gjurmë të Janis Joplin? Do pak? Unë në fakt kam një rezervë të vogël për sa i përket stilit, sepse është pak stili punk ky që na sjell Jessica, që në të vërtetë Janis Joplin është hippie. Kështu që ka një kontradikt për sa i përket prezantimit dhe materialit muzikor. Në fakt, këtu është një staf tjetër që mendon. Absolutisht. Konkurentët janë të fundit që mendojnë për këtë gjë. Këtu është një industri e tërë pas tyre, kështu që je shpëtuar nga kjo kritikë në një kuptim. Po bëj dhe unë avokatin e konkurentëve tani, po të ndihmoj Juliana. Faleminderit. Në fakt, unë do të thoja që Cry Baby ka qenë një nga këngët më të fuqishme Janis Joplin, që rallëherë kanë guxuar ta këndojnë, ta sillin cover, dhe nëse futeni në internet edhe kërkoni cover këtë këngë, nuk do ta gjeni. Po thuaj se fare. Dhe unë besoj se Jessica do të shikohet jashtë masës shumë dhe do të merret shembull edhe nga X Factor që do të bëhen në vendet e tjera pikërisht sepse zgjodhi këtë këngë. Nëse ju pëlqeu coveri i Cry Baby nga Jessie X Factor Albania, klikojeni në YouTube, bëjeni like në linkun që do të publikohet në faqen X Factor Albania dhe dërgoni një votë. Dërgoni sikur gjithsesi nga ju të dërgojë një votë, bën shumë vota në fund për Jessicën dhe rrjedhimisht ajo i shpëton sfidës dhe eliminimit të mundshëm. Jessie, të rikujtojmë edhe një herë kodin e votimit për ty? X11. X11 për Jessin, vetëm X11 pa hapësirë, pa emër konkurrente. Sukses Jessica. Forza.